Përshëndetje. Ndoshta zanin po ma njel. E kuptova. E kuptova se kush jel. Sa t'kam dash. E din shpirti jel. Çka m'ke ba ti? Vetë Zoti të kthen. Sa t'kam dasht. E din shpirti jem. Çka m'ke ba ti? Vetë Zoti të kthen. Se tash u kry. Mbaroj një dashuri. U kry. I kanë me t'valot e mi. Hera e fundit që të thirra. Shumë e randë të shlam të mira. S'falet tjetër tradhti. Sa të përjetu kry. Hera e fundit që të thirra. Shumë e randë të shlam të mira. S'falet tjetër tradhti. Sa të përjetu kry. Mos më thuaj se ti tash je bo pishman. Dashnin time s'po muj me ta bo hallall. Krejt i fal. O përveç tradhtis tjera t'falen. Për hatër dashnis. Krejt i fal. O përveç tradhtis tjera t'falen. Për hatër dashnis. Se tash u kry. Mbaroj një dashuri. U kry. I kanë me t'valot e mi. Hera e fundit që të thirra. Shumë e randë të shlam të mira. S'falet tjetër tradhti. Sa të përjetu kry. Hera e fundit që të thirra. Shumë e randë të shlam të mira. S'falet tjetër tradhti. O ndriqit hungt, o moj dashni. Bravo! Ta prisha pak. Ja, hiç që ke pris, veç e ke ndreq. Fikret, faleminderit shumë që je pjesë e podcastit tim. Shumë faleminderit, respekt. Kënaqësi edhe shumë energji sot. Bravo, po vjen mirë shumë. Inshallah nuk je lodh rrugës të ardhur. Jo. Jo. Fikret. Ja, që kam Fikret, Fikret.